Rrugët Rahovic Bukuroc, Buhiqi Linc Maxher dhe ajo e Karposhit janë projekte kapitale të filluara para 2 vitesh me koston e përgjithshme prej 2 milionë gjysmë euro, prej të cilave rruga e Karposhit ka përfunduar, ndërsa dy të tjerat janë në implementim e sipër. Ka thënë kështu në intervistën për Preshava.com kryetari i komunës Shqipëri Marifi. Problem kryesor gjatë këtij viti sipas kryetarit Arifi ka qenë prolongimi i punëve për projektet në fjalë nga kompanitë punëkryese vendose, të cilët nuk po ofrojnë as cilësi dhe nuk respektojnë as afatet kohore. Tek rruga Bukuroc-Rahovic, kompania që po implementon projektin ka prolonguar punët ku njëherit brenda kësaj kohe, është dashur të intervenojnë nga pushteti lokal për sanimin e parregullësive që ka bërë kompania punëkryese. Mlen përmendet se këto kompani të ndikuara nga partitë e vjetra politike bëjnë shantazhe që shkojnë në dëm qytetarëve, ka thënë ndër të tjera Arifi. Ndërsa për rrugën Buhish Ranatoc, mjetet janë siguruar për vitin 2020. Këto projekte janë të parapambra përveç Bukuroc-Rahovic, e cila ka mbetur, e cila është totale përfunduar dhe e cila si vjet është dashur të realizohet, por kompania në fjalë ka hezituar me realizuar edhe pse kemi pas parat të rezervuar për këtë projekt në buxhetin. Dhe tash për vitin e ardhshëm kemi lone, kemi kejse për shofin se s'ka gatishmëri nga kompania në fjalë me realizu projektin në me përfundu. Edhe kjo bëhet me kalkulime politike, normal, këtu është ndërlidhet politika e vjetër e më hershme, me kompanijet e vjetër të më hershme, edhe kombinojnë edhe koordinojnë këtë qasje. Sa për këtë buhi qërëve tasë, në për vitin në është prapa pet kemi para pa mjetë, kemi në budget për 2020-ën, por të shohim tash kompanija e realizon ajo. Por gjithsesi pasi i cekët këto dy projekte dhe unë shtova Karposhit, janë projekte kapitale të cilët janë më të shtrenjtët në historinë e komunës Preshevës dhe të cilët opozita, si po dëshoja, si po vëdoja, ka qenë kundër nga starti me realizu këto projekte. Seriozisht, dhe me donë në kom pas debate të forta si me opozitën, por sidomos edhe me partnerin, ish partnerin koalicionar në drejtim të këtu në projekteve që me kanë kondrështuar dhe aqë te për bile është kondrështuar sa që edhe ju më prishën edhe një koalicionit tërë për këto projekte. Për projektet kapitale infrastrukturore me theks veçan për rrugën në fjalë, partitë opozitare ishin kundër nga fillimi duke shfaqë skepticizëm në implementimin e tyre. Se i përket furnizimit me ujë pijes, tani gjendja është dukshëm më e mirë në dallim me vitet e kaluara, thot për Preshava.com Shqipëri Marifi. Gjatë viti janë hapur tre puse të reja për furnizim me ujë, ku edhe gjatë vitit 2020 do të vazhdojë pushteti lokal me realizimin e projekteve që do të përmirësojnë furnizimin me ujë pijes dhe cilësinë e ujit. Ne kemi një përmirësim të dukshëm në furnizimin me ujë të pishëm, sidomos në pjesën e qytetit të poshtëm, e cila është pinga pazari dhe rruga TK Centrale edhe Karposhit, e të poshtë, e kemi një furnizim më të fuqishëm, krahasim me vitet 2015-2016, ku kemi pas një krizë të thellë. Pjesa e lartë e qytetit e ndër ka pasën probleme me ujtë pishme në këtë vit. Në këtë vit në shë kemi mujtën të realizojmë, për këtë pjesës poshme, ujtë pishme është më shumë, por shtypje nuk është eksistent. Këtë problem e evitojmë me projektin i cili ka filluar vetëm të realizohet, gypi kryesor, prej nga burimet të tonë në Zhunicë në drejtim të rezervuarit kronit të keq, si e ka emrin. Në momentin kër vendosit gypi i ri edhe heket azbesti, pasi që azbesti nuk është i përshtatshëm për me kriju një shtypje më të lartë, me gypin e ri, pastaj edhe shtypja pastaj në këtë pjesën e poshtme të qytetit edhe është në nivel si duhet. Pjesa e lartë të qytetit pastaj është që mbaret nga burimet të cilët i kemi në lartësit të qytetit tonë. Ato burimet duhen me ditën të gjithë qytetarës se të gjithë janë shterë. Ne kemi pas 5 burime të cilat janë mbledhur me një burim dhe pas në një bunar dhe pastaj janë furnizuar qyteti, të gjitha brenda kohës vetëm një shtër. Ne kemi pasën masa kundër, na si vjet vetëm kemi implementuar 3 shpime të bunarëve dhe vazhdojmë të shtojmë shpime të bunarëve edhe në vitin e ardhshëm për mujtën me balancu. Jo vetëm që e kemi balancu, por kemi pasën shoqër zotit që kemi pasën edhe burime të fuqishme që e kemi shtu edhe ujin e pishëm. Domethënë orari në pjesën e qytetit të lartë, është shtuar orari me ujtë të pishëm, nuk është hala 24 orë, 7 ditë njavë, por është shtuar një numëri mazë, për du me hi në shifra saktash, se unë nuk kamo informacionë, se polivizin gjërët,
Por se të qoftë, domethënë është shtuar, e kështu që në këtë drejtim komplet komuna e Preshevës është të vërejt se jemi të mundu fuqimish me punu në këtë drejtim, edhe është punuar, po kjo nuk shifët shumë dhe nuk folet shumë dhe për këtë arsye edhe mbetet sikur se e pa thënur edhe pa bërë, por në vërtet është duke punuar shumë.